ABC e Shëndetit nisë në këto momente, si gjithmonë kjo rubrikë është me doktoresha Albana Dakën, të cilën unë e kam të ftuar ditën e sotme në studio. Në fakt jeni në shtëpinë tënde, se kjo studioja, kjo pjesë është e jotja. Në fakt unë i bie që t'jemi ftuar. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit që je sot në program dhe faleminderit për të gjitha këshillat që ti na jep. Edhe në fakt sot kemi zgjedhur të flasim për një patologji e cila unë mendoj që është shumë komplekse dhe pak e njohur. Do flasim për sklerozën multiple, Atëherë, që është një smundje në fakt neurovegetative, e cila afekton pra prek moshën e re, pra diagnostikohet patjetër nga neurologu dhe nga gjithë imazhet radiologjike rreth moshës 20 deri në 40 vjeçare, pra në hapësirën midis këtyre moshave diagnostikohet, preken në fakt 2 herë më shumë femrat se sa meshkujt, duke qenë se ne themi që është një smundje neurovegetative e cila prek sistemin nervor qendror, pra duke përkapur trurin dhe palcën e shtyllës kurrizore, afekton personin me një ulje graduale të forcës muskulare, që fillon me muskujt e skeletit, po padyshim ka edhe prekje të muskujve të brendshëm të organizmit, për të cilat ne do flasim. Është një smundje e cila patjetër nuk prekjet gjatësinë e personit, pra sot janë rreth 2,5 milionë deri në 3 milion persona të diagnostikuar në botë me sklerozë multiple, nuk prekjet gjatësinë, por afekton cilësinë e jetës. Ulja progresive e forcës muskulare deri në disa raste edhe pa mundësi të lëvizjes, që i çon këta persona deri në karrocën me rrota, bën që të prek jo vetëm anën, po themi anën motore të këtyre personave, po padyshim edhe anën psikologjike, pasi rëndohet në mënyrë serioze cilësia e jetës. Në të gjithë dekadat kur janë shfaqur rastet e para me sklerozë multiple, patjetër i është dhënë një rëndësi shumë të veçantë regjimit ushqimor. Nuk ka një regjim ushqimor çuditbërës, pra thuhet gjithmonë që regjimi ushqimor duhet të jetë i shëndetshëm për të parandaluar kryesisht për të trajtuar ato krizat e sklerozës multiple, nuk ka, deri sot nuk ka asnjë të dhënë shkencore që kemi një regjim strikt brenda të cilit ky regjim është i dedikuar për sklerozën multiple dhe vetëm personat vetëm brenda këtij regjimi duhet të lëvizin, regjimi ushqimor, por padyshim është një regjimi në sklerozë multiple është një regjim ushqimor i shëndetshëm që varet nga një person në tjetrin, sepse ne tham duke prekur rëndet e anën psikologjike, mund të shfaqet si me obezitet, edhe me anën tjetër të medaljes, me ulje me nënpesh, pra me ulje drastike të peshës, që do të çojë padyshim edhe në ulje drastike të muskulaturës. E kuptoj. Le të marrim gjërat pak më me pika, le ta quajmë, shumë me piketa, për të kuptuar më shumë rreth kësaj sëmundje. E tham praktikisht që kjo sëmundje është një sëmundje e re, që është një problematik, një patologji e cila rishtazi është njohur në historinë mjekësore, por në Shqipëri edhe më vonë kam përshtypjen unë. Padyshim edhe më vonë, edhe për shkak të transkurimit të diagnozës, edhe personat jo të vajtjes me një herë tek mjeku, mos kuptimit se çfarë po ndodh, por edhe të mungesës së informimit për këtë sëmundje. Kemi shumë të sëmurë në Shqipëri me këtë patologji? Kemi një numër, nuk kemi statistikat e sakta. Në fakt, kemi një numër relativisht të vogël të personave të diagnostikuar, sepse mund të jetë një pjesë e personave e pa diagnostikuar, kemi një numër personash të diagnostikuar, të cilët ndiqen në mënyrë periodike padyshim nga neurologu dhe marrin terapinë përkatëse, por që bashkërendojnë padyshim një regjim ushqimor të shëndetshëm për cilin e do flasim, dhe një aktivitet fizik apo edhe stimulim të aktivitetit fizik ndërmjet fizioterapisë në personat që kanë një humbje të konsiderueshme të forcës muskulare. Pra, kemi një kombinim të një regjimi ushqimor të shëndetshëm, të aktivitetit fizik dhe të fizioterapisë në këta persona. Po çfarë ndodh? Maj sa ju keni informacion, dhe unë di që keni shumë informacion për sa përket kësaj pjesë. Çfarë ndodh? Nga se shkaktohet kjo patologji? Zakonisht, sëmundja apo skleroza multiple. Më fal që ndërpres, kam dëgjuar që ka të bëjë shumë me pjesën e karotidave, quhen këto, apo jo?
Po, skleroza multiple në fakt është një sëmundje autoimune, që prek sistemin imunitar dhe si të gjitha sëmundjet autoimune klasifikohet në multifaktoriale, po jo në përcaktim specifik të faktorëve. Dhe pikërisht prandaj, kjo është arsyeja bazë që ne në këta persona jemi strikt me regjimin ushqimor, sepse regjimi ushqimor, mirë menaxhimi ose keq menaxhimi i tij padyshim ndikon në sistemin imunitar. Dhe ndikimi pozitiv apo negativ në sistemin imunitar të regjimit ushqimor, rrjedhimisht do çojë dhe në efektin pozitiv apo negativ tek skleroza multiple, si të gjitha sëmundjet e tjera autoimune. Duke ne e kemi thënë në të gjitha emisionet që sistemi jon imunitar, pjesa më e madhe e tij është e vendosur në zor, pra në sistemin tretës, dhe pikërisht për këtë arsye ne afektohemi apo e mirë menaxhojmë shumë mirë funksionin e sistemit tretës, dhe është sistemi nga i cili kalojnë gjithë ushqimi jon, dhe padyshim në fazat të avancuara të sëmundjes ne mund të kemi dhe prekje të muskulaturës së traktit tretës, duke dhënë vështirësi në gëlltitje, por edhe konstipacion, për shkak të uljes së lëvizshmërisë së muskulaturës. Dhe pikërisht për këtë arsye edhe regjimi ushqimor duhet të jetë padyshim shumë i butë. Pra, duke qenë se kemi vështirësi në gëlltitje, duhet i çojmë këtij sistemi tretës një ushqim të butë dhe të lehtë për të përtypur, sepse dobësia muskulare vjen që nga muskujt e përtypjes e vazhdon më poshtë. Duhet të jetë një regjim i pasur me shumë fibra, sepse ka shkrime apo studime të thunguara, për shembull, që flasin për regjimin ketogjenik, që mund të ketë efekte pozitive në personat obez në cilët është instaluar skleroza multiple. Po duke qenë se regjimi ketogjenik ka sasi të lartë yndyrnash, të cilat ne i kufizojmë shumë në personat me sklerozë multiple, dhe së dyti ka sasi të vogël fibrash, atëherë nuk i bën mirëzorë, sepse sasia e vogël e fibrave do të shtojë akoma më shumë vështirësi në daljen jashtë. Kështu që mund t'i përdorim në periudha të shkurtra regjimet ketogjenike, kur duke i shoqëruar me fasting në orë të caktuara, por duke i shoqëruar padyshim me marrjen e fibrave nga jashtë dhe me marrjen e probiotikëve. Pra prandaj unë thash që nuk ka një regjim ushqimor, po themi, të suksesshëm apo sekreti për ta mirë menaxhuar sklerozën multiple, sepse kjo varet nga një person në tjetrin. Mund të jemi në subjekte, mund të jemi në persona me mbi peshë, mund të jemi persona, siç më thash, nën peshë, mund të jemi me persona me peshë normale, apo dhe me një historik keq ushqyerje, me fast food, me alkool, me ushqime të procesuara, pra në varësi se çfarë problematikash ka instaluar sëmundja qendrore dhe çfarë problematikash ka në përgjithësi organizmi, atëherë dhe ne kombinojmë regjimin ushqimor. Në fakt, do doja dija, a ka një lloj panorame të simptomave, që do të thotë, është një sëmundje e cila të godet me një herë dhe ti nuk ke kohë ta kuptosh çfarë po ndodh, se të dyshosh çfarë po ndodh me trupin tënd, apo ka një lloj sinjalistike, po e quaj kështu, graduale? Padyshim që ka një lloj sinjalistike graduale, që fillon me 3 shenjat kryesore, që janë çrregullime minimale të parit, pra me çrregullime minimale të parit, fillon me ulje të ndjeshmërisë ndaj të ftohtit dhe të ngrohtit, pra ndaj temperaturave. S'ke ftohtë, s'ke nuk e ndjen. Në raport me personat e tjerë, pra sensibiliteti ndaj ndryshimit të temperaturave është më i vogël, dhe gjithashtu ajo simptoma kryesore është fillimi i uljes progresive të forcës muskulare. Si që thotë populli, s'ke ta ka. S'ke, pra, personat janë të pafuqishëm dhe fillon një ulje progresive e formës muskulare, duke qenë se simptomat, po themi, janë pak generaliste dhe nuk të çojnë direkt tek neurologu. Personat të tillë, për shembull, në fillim mund të mendojnë që kanë ulje të hekurit dhe mund të mendojnë që janë anemik për shkak të uljes apo debulesës së përgjithshme të gjendjes së organizmit. Problematika me të parin do t'i çojë te okulisti për të parë nëse kanë probleme me syt. Problematika tjetër me ndryshim të sensibilitetit ndaj temperaturave, shumica e personave e perceptojnë që mund të kenë ndonjë problem me tiroiden.
Pra, duke qenë se simptomat janë disi të përgjithshme, edhe diagnoza është pak e vonshme në pjesën më të madhe të personave. Por ka pastaj persona të kujdesshëm, të cilat drejtohen drejt diagnozës së saktë që në fazat e para të sëmundjes dhe sa më afër fazave të para ne të diagnostikohemi, aq më herët i marrim masat për ta kapur sklerozën multiple dhe për t'i ulur apo për t'i minimizuar në kohë të uljen e forcës muskulare, duke rritur aktivitetin fizik, duke rritur fizioterapin, duke bërë një regjim ushqimor strikt shumë të shëndetshëm. Dhe ka persona pastaj bëjnë check-up-e të detajuara për të parë të gjitha problematikat, sepse ne tham duke qenë se është sëmundje autoimune, organizmi duhet ti minimizoj të tërë faktorët që shkojnë dhe ulin imuniteti, sepse sa më i fortë të jetë imuniteti, aq më shumë do ta mirëmbajmë neve këtë sklerozë multiple dhe do kemi, po themi, forma sa më të lehta të saj. Një nga ekzaminimet, për shembull krahas gjithë check-up-eve rutin, janë monitorimi i mineraleve esencial dhe metaleve të rënda në indet periferike të këtyre personave dhe duke monitoruar nivelet e mineraleve, por edhe të metaleve të rënda që rrisin toksicitetin e sistemit imunitar, ne ndërhyjmë duke dhënë terapi me minerale për të ulur nivelin e metaleve, sepse ato lidhen me metalet dhe eliminohen me urinë dhe me feçe, dhe në këtë mënyrë tentojmë gjithmonë me të gjithë faktorët të ulim agresivitetin po themi, e faktorëve të ndryshëm që ndikojnë në uljen e imunitetit. Dhe pikërisht prandaj unë thash që sistemi tretës dhe kryesisht zora, e cila mban vendin kryesor të ruajtjes së sistemit imunitar, mundohemi shumë ta mirëmbajmë, por edhe duke ulur forca muskulare, ulet gjithashtu edhe në muskulaturën e zorës, kështu që dhe fillojnë problemet e konstipacionit, prandaj ne e mirëmbajmë duke dhënë sasira frutash dhe perimesh, të paktën në 3 vakte në ditë, të gjitha të jenë brenda, po themi, brenda shportës stinore, për të kemi frutat dhe perimet e stinës, që të marrin jo vetëm fibrat që na duhen, por kriprat minerale, vitaminat dhe antioksidantët, të cilat janë shumë të rëndësishëm në këtë sëmundje, si në të gjitha sëmundjet autoimune. Në kuptoj. Më the pak përpara që përgjithsisht kjo sëmundje shfaqet nga mosha 20 për të diagnostikuar, deri në 40. Pra praktikisht është që këtu kuptohet që është një sëmundje e cila ka të bëjë shumë me stilin e keq të jetës. Apo jo? Ka të bëjë me stilin, kapet në këto mosha, sepse në këto mosha fillon shfaqja, por që padyshim kjo është mosha më vulnerabël, kur njerëzit pjesën më të madhe të kohës, si për aktivitetet profesionale, po ashtu edhe për aktivitetet argëtuese, sidomos 20 deri në 30 vjeçar, janë përjashta dhe abuzimi me regjimin ushqimor, apo edhe me alkoolin është më i madh, padyshim që edhe fasha e kapjes dhe dëmtimi i sistemit imunitar padyshim është dhe në këto mosha. Por ka dhe një afeksion të vetë sëmundjes për të instaluar në mosha të reja, padyshim. Në këta persona thuhet që në mënyrë absolute, unë do të thosha, jo në mënyrë, po themi, që mund të marrin sasi të kufizuara, duhet eliminuar alkooli, edhe për shkak të interferencës apo të reaksioneve të kryqëzuara që mund të bëjë ai me medikamentet, me terapin bazë që personat marrin për sklerozë multiple. Duhet të jetë një regjim me sa më pak krip dhe duke shtuar me shumicë erzat për të rritur nivelin e antioksidantëve, por edhe për të parandaluar disi fillimin e sëmundjeve kardiovaskulare, sepse sa më herët na filloi hipertensioni apo sëmundjet e zemrës, aq më shumë komplikohet edhe skleroza multiple. Kështu që krahas ruajtjes së simptomave të lehta për sklerozën multiple, padyshim ne duhet të ndërhyjmë që të parandalojmë dhe sëmundjet e tjera degenerative, si që janë sëmundjet e zemrës, tensioni, diabeti në personat mbi peshë apo obezitet, se sa më shumë sëmundjet ti bashkangjiten sklerozës multiple, aq më e vështirë pastaj bëhet panorama dhe ndjekja e këtyre personave. Është sëmundje e cila është vetëm progresive, pra vetëm ecën përpara, apo ka dhe momente ose mënyra që ta bëjnë regresive?
Unë thash që sa më mirë ta mirëmbajmë ne, si nga këndvështrimi ndjekjes me neurologun, sa më mirë të mirëmbajmë regjimin ushqimor, sa më mirë të mirëmbajmë aktivitetin fizik dhe fizioterapin në rastet kur duhet, aq më shumë mundohemi që ajo të mos jetë progresive. Ose të heci me hapa shumë të vegjël. Heci me hapa të vegjël, apo mos të ketë ato ataket, po themi ato piket që e çojnë pacientin drejt urgjencës. Çfarë ndodh në këtë rast? Në trupin e njeriu. Në trupin e njeriu, sistemi imunitar ulet, sëmundja jep ato format akute të saj, me ullje të forcës muskulare, dhe pacienti drejtohet padyshim drejt urgjencave të neurologjisë, ku bën ato terapit e urgjencës dhe pastaj vazhdon terapin kronike që ndiqet nga neurologu. Po sa më afër të jetë ai me mjekun që e ndjek dhe duke i bashkangjitur stilin e jetës të shëndetshëm, aq më shumë sëmundja bëhet e lehtë. Unë thash që nuk është asnjëherë jetë kërcënuese, sepse këta persona kanë një jetëgjatësi si popullata tjetër, por prish cilësinë e jetës dhe sa më shumë ta abuzojmë ne me pjesën e stilit të jetës, aq më shumë do prishet cilësia e jetës nga skleroza multiple. Ma sa kuptojmë nga gjithë biseda deri tani, regjimi ushqimor dhe stili i jetës është shumë i rëndësishëm, sidomos regjimi ushqimor njerë. Dhe ne vetëm pas pak me doktoresh Albanën do shkojmë te këndi te kuzhina praktikisht, ku kemi të shfaqur edhe një regjim ushqimor një ditor për gjithë ata persona të cilët vuajnë nga skleroza multiple, ta kuptojmë se çfarë mund të konsumojnë dhe si mund të ishte një ditë normale, flasit për pjesën e të ushqyerit. Pra, një ditë normale për personat të cilët fatkeqësisht përballen me këtë sëmundje. Ndërkohë, do shkojmë të shohim edhe ofertën e radhës nga Top Shop në këto momente. Kemi një shtryse deri me ano me 20% dhe rikthehemi vetëm pas pak.